Qeveria e Kosovës po i mban peng mbi 37 milion euro të mbetura nga buxheti i komunave. E këto mjete financiare, Asociacioni i Komunave të Kosovës po kërkon që rikthehen komunave. Në takimin e së hënës që patën me ekzekutivin, rikthimin e të hyrave vetanake, kryetari këtij asociacioni Sazan Ibrahimi e ngriti si çështje emergjente, duke konsideruar se ky buxhet është marrë në mënyrë të padrejtë. Nëse hapen tenderat për shpenzimin e atyre mjeteve, do të nevojiten disa muaj për fillimin e zbatimit projekteve dhe neve nuk dëshirojmë që këto projekte zbatohen gjatë dimrit, sepse nuk mund të shtrosh asfalt gjatë periudhës së dimrit. Për këtë arsye është urgjente që niveli qendror sa më shpejt që është e mundur t'i kthej këto mjete të cilat i ka pezulluar në mënyrë të padrejtë komunave të Republikës Kosovës. Kritika për vendimin e ekzekutivit ka edhe zëvendës kryetari Komisionit për Buxhet Mërgim Lushtaku, nga se si që thot ai, një gjë e tillë bjen në kundërshtim me ligjin. Është hipokrizi e madhe se si po mundohet të kesh interpretoj dhe t'ja merë buxhetin e komunave të Kosovës, që realisht me ligj nuk lejohet t'ja marë një pushtetit tjetër, e sidomos pastaj atë buxhet të dekoncentrojnë në komunat e tjera ku qytetarët të atin pagus të një qyteti të caktuar dëshirojnë me ato taksa të investohet në komunat e tyre. Në anën tjetër dhe iniciativa në progres nuk e shet të rrugës mos kthimin e të hyrave vetanake të nivelit lokal. Nuk është e drejt mjetet cilat janë siguruar nga hyrat vetanake, si që janë taksa që i paguajnë qytetarët, shërbimet komunale, pagesat, gjobat cilat i paguajnë në komunë. Ato inkasohen nga komuna dhe mbledhen nga komuna me qëllim që ato të përdoren për shërbime qytetare. Nuk është e drejtë që tash fondet e komunës së Prishtinës, cilat janë të siguruar nga vetë qytetarët e komunës së Prishtinës, të barten edhe në buxhet ose në fondin e Kosovës. Ndër të tjera, Asociacioni i Komunave të Kosovës në takimin e së hënës me qeverinë kundërshtoi edhe faljen e tatimit në pronë, si dhe renditi si çështje emergjente kthimin e pronave nga Agjencia Kosovare e Privatizimit.